Unë nuk të shoj për asgjë. Unë ndodhem para një fakti. Zjarri po djeg librat e bibliotekës kombëtare. A ka alarm më të madh, a ka fakt më të madh i cili duhet të ngrejë në këmbë shtetin për ta zgjidhur problemin, të shpëtojnë librat nga zjarri, sepse vijimi i tij do të ishte tragjikomedi që do të thosha nuk e dogjen bibliotekën as pushtuesët, nuk e dogjen as komunistët dhe po e djegim ne në kohën e demokracisë. Kati parë është vendi ku janë strehuar librat, ku janë strehuar pjesa, do të thosha, e bërthamës së bibliotekës kombëtare. Nëse ajo vazhdon të cënohet çdo situatë një bisede të qetë, është anormale. Shqetësimi është më i madh se sa ajo që ju kërkoni. Dëmet nuk llogariten, në ç'kuptim? Nuk llogariten se nuk dim se çfarë librash janë ndjekur. Nuk llogariten sepse zjarri po vazhdon. Dhe përballë kësaj situate është pak si luks të merresh me gjetjen e fajtorëve kur duhet të ndalet zjarri. Nëse ne dëmetemi pa libra jemi patnesërmë. Nëse ne duam të kemi kujtesën të qartë se çfarë përfaqësojmë si kom, si qytetërim, si popull, ne duhet që libri të jetë gjëja më e shejtë. Teksa dihet gjëja më e shejtë, nuk e di çka kam vetë për të thënë gjë tjetër.